Metri do t'i diskutojmë tani me zotin Leonard Olli, gazetar. Përshëndetje zotë Olli. Faleminderit që jeni pjesë të interviste. E si e imja. Si e shihni perceptimin e qytetarëve të Tiranës, duhet ta nis me grafikët e parë të barometrit, se 48.8% e tyre mendojnë që gjërat kanë shkuar keq apo shumë keq në krahasim me 5 vitet e parë. Atëre vetëm ky numër, kjo përqindje kaq e lartë e banorëve të Tiranës, tregon qartë që sado që nga pikpamja e komunikimit publik apo e marrëdhënieve me publik të kryebashkiakut aktual zotit Veliaj, ajo nuk ka mundur të mbuloj, le të themi, për problemet reale që bartë Tiranë. Tirana nuk është thjesht dhe vetëm një qytet i cili menaxhon dotoja rrugën, rrugicën, është zemra e Shqipërisë dhe mbi të gjitha është motori ekonomik i Shqipërisë. Pra këtu ndërthuren me dhjetra problematika dhe me sa duket qytetarët, pavarësisht dotoja bombardimit përditshëm me arritje me rezultate, janë shumë merë më konkret, janë shumë merë më të ndërgjeshme që ka ndodhë, sepse e prek një realitetin çdo ditë në mënyrën e tyre. Për shembull, para dhe kryesore, si më përmend edhe në këtë sondazh, është pikërisht trafiku. Është një gangren për qytetin. Ja, do t'i shohim, me radhë cilat janë problemet që qytetarët kanë listuar të parat. Po, ndalemi te perceptimi i përgjithshëm. 48.8% afërsisht 50% mendojnë që gjërat në Tiranë kanë shkuar më keq krahasuar me 5 vitet e parë. Ësakt. Sepse është një realitet. Dhe ky, më lejoni t'ju shpjegoj diçka që vjen kryesisht nga teoritë e sondazheve. Teoritë e sondazheve, thelbin e tyre kanë që perceptimi i publikut nuk është asnjëri gabuar. Për shembull, elementët teorik sondazheve thonë, nëse opinioni publik mendon që vitin që vjen ose në periudhën që vjen, ekonomia do të ecë më mirë, të jini të bindur që ekonomia do të ecë më mirë. Është ky instinkt i padiskutueshëm i opinionit publik. Dhe në rastin sa ta mendojnë, gati 50% që Tirana ka shkuar më keq, atëre besojnë këtë perceptim dhe pranojeni. Kjo është e vlefshme si për atë pjesë që drejton dhe menaxhon bashkinë e Tiranës timin e sjelljes me qytetin dhe banorët, por edhe për të gjithë ata që aspirojnë për të marrë drejtimin ose menaxhimin e qytetit. Kjo është fakt konkret. Te e thonë teoritë, ne nuk mund të shpëjmë do teoritë. Ne nuk mund të ecim gjithmonë në shtigje të panjohura, siç jemi mësuar. Duhet ju referohemi e saktësisht të çdo të thotë ku ke një perceptim të qartë të opinionit publik. Dhe nuk e ke të dyzuar, e ke pothuajse 50%. Pra, ja, të shohim edhe si është perceptimi për lagjen, se ndoshta Tirana është shumë e madhe dhe ndoshta nuk është se kanë informacione edhe për pjesë tjera të qytetit, po konkretisht për lagjen e tyre. Se kur pyeten qytetarët për lagjen e tyre janë më të sinqertë. Cilësia e jetës në lagjen tuaj. Jo, janë më konkret. Janë më konkret, po janë më konkret se janë gjërat që ata i prekin çdo ditë. Eksakt. Janë pyetur në sondazhin e barometrit si është cilësia e jetës në lagjen tuaj dhe si janë në raport me këtë, janë të kënaqur, të pakënaqur. 58% janë të kënaqur dhe shumë të kënaqur, nga të cilët shumë të kënaqur janë vetëm 5.4%, i kënaqur 52.6%, i pakënaqur 35.6% dhe shumë i pakënaqur 6%. Pra, nëse bëjmë një raport, 41.6% janë të pakënaqur dhe 58% janë të kënaqur me cilësinë e jetës në lagjen e tyre. Atëre, kjo është një vërtetë. Sërish është një vërtetë. Sërish opinioni publik nuk ka gabuar. Pse? Sepse ne nuk mund të mohojmë gjithçka. Nuk mund të krijohet baza e një kritike, qoftë analitike, gazetareske, profesionale, apo dhe politike, di narcizmin dhe mohimin e gjithçka. Janë bërë dhe punë, sigurisht janë rregulluar ambientet, janë asfaltuar, janë rregulluar bloqet e banimit, por kjo nuk është se ndikon realisht në atë pjesën që quhet Tirana e Madhe. Pra kur dalim nga rrugica e shtëpisë dhe hyjmë në rrugën për të shkuar drejt vendit punës, apo drejt ambientit argëtimi, apo drejt një ambienti për të kryer domethënë ushtrime fizike në natyrë, për fat keq ne të gjithë dimë që gjithë Tirana ka vetëm një pikë qenin artificial. Nuk ka asnjë vend tjetër ku ju mund të shkoni dhe të ushtroni ushtrime natyrë, vrapime, ecje e gjitha me radhë. Zero. Dhe këto të gjitha fillojnë dhe vështirësojnë dhe komplikojnë pjesën e jetës së qytetarëve. Pra, sa dalin nga dera e shtëpisë, ne themi ne mund të kemi një apartament shumë mirë të ndërtuar, shumë komod brenda nesh, po sa dalim të shkalla, e cila është e pasuvatuar,
me shkallë të thyera, me mungesën e ujit të pishëm, etjera, etjera, këto pasaj fillojnë dhe bëjnë problemin e jetën në Tiranës. Pra, qytetarët janë shumë korekt në përcaktimin dhe qëndrimin e tyre. Pra, perceptimi tyre vjen të jetë po një lloj korekti në rastin e parë. Ndalemi tani konkretisht e problemet që i shqetësojnë më shumë qytetarët. 5 problemet më të rëndësishme me cilat përballet Tirana sot u janë kërkuar qytetarëve tonë dhe e para që zë edhe pjesën më të madhe të grafikut është kostoja e jetesës me 63.7%, korrupsioni 48.6%, ndotja e mjedisit 38.6%, trafiku koha shpenzuar në trafik 36.9%, ndërtimi, densiteti i lartë i ndërtimeve 33.2%, infrastruktura rrugore 28.8%, mungesa e parqeve 26.5%, pastërtia e qytetit 24.8%, ujë pishëm dhe kanalizimet 24.3% dhe parkimi 21.3%. Këto janë problemet kryesore që i shqetësojnë qytetarët. Pastaj në radhë vijnë çmimet e apartamenteve, transporti publik, qirat e larta, taksat lokale, siguria, menaxhimi mbetjeve, legalizime, shkolla kopshte dhe trashëgimia kulturore. Por kosto jetesës, korrupsioni, mjedisi, trafiku, ndërtimet, infrastruktura, mungesa e parqeve janë gjërat kryesore që i shqetësojnë qytetarët. Pse mendoni zoti Olli që qytetarët bëjnë përgjegjës bashkin ose po themi janë të shqetësuar dhe e shprehin si shqetësim koston e jetesës? Si lidhet drejt për drejt bashkia me koston e jetesës? Ere, bashkia është administratori kryesor. Dhe nuk është thjesht administrator hidraulik, mekanik. Është bashkia përgjegjësia kryesore e cila zbaton politikat fiskale të taksave vendore. Dhe më lejoni të them që në cilësin e këshiltarit në këshillin bashkiak të Tiranës, mandatin e partë të zotit Elijaj, ne kemi ngritur si shqetësim që sot ai është bërë elefantin në dhomë dhe nuk e mohon dot njëri, që dhjetëfishimi i taksave që u kryen në momentin e partë të zyrjes e zotit Elijaj në fëti, në më detyrë më fali, e dha efektin që në atë periudhë dhe tashmë ka ardhur duke u bërë në parametra tragjik. Pra, kur ne kemi rritur koston e prodhimit, kur ne kemi rritur koston e mbajtjes, sigurisht që gjitha këto biznesit do t'i shkarkoj tek elementi fundor që është konsumatori, klienti qytetari. Pra, rritja e çmimit biletës, rritja e futja e taksës infrastrukturës arsimore, një taksë e cila edhe nga pikpamja kushtetuese është antikushtetuese, por edhe në momentin e parë që u zbatua ishte ndeshme të gjitha ligjet në fuqi. Por të tëra këto tashmë kanë arritur aty ku nuk ban, dhe për këtë arsye njerëzit besojnë, është pikërisht bashkia përgjegjëse për koston e lartë jetesës, sepse ju e dini që një ekonomi tregu e një vend jo vetëm si Shqipëria, por dhe Shtetet e Bashkuara bazohet tek ajo që ndryshe quhet biznesi familjar, pra biznesi individual. Dhe janë ata që e din se sa më shumë paguajnë në raport me 5, 6 apo 7 vite më parë apo 8 vite më parë. Dhe këtë nuk e shpëton dot këtë mekanizëm, këtë logjikë, këtë provë reale aty të pakontestueshme, me gati aksiom, nuk e kundërshton dot askush. Dhe sa do që të përpiqem të ambulojmë në aspektin e interpretimeve televizive, në fund të fundit jene vërteta e madhe e cila është aty poshtë në teren dhe nuk vjet në dyshim. Ju thoni korrupsionin, ja u them unë pse korrupsionin, sepse një problem i madh për qytetarët është ndruar në, do të thoja, në vuajtjet pafund dëshira e tyre për të bërë rregullime, merremetime, riparime në shtëpitë e tyre. Bizneset që duan të vendosin çadra apo të bëjnë rregullime, domethënë në ambientet e tyre të biznesit, kafenet, restorantet e tjera, dhe ata ndeshen pa diskutim me qëndrime, do të thoja, të pabarabarta. Ata ndreshen me një pabarazit të pajustifikueshme, pra për të njëjtat të arsye, njëri biznes e merë dhe njëri biznes nuk e merë. Atëfere, kush është arsye që këndoth, pa diskutim rishfeti, korupcioni, ose përkatësia politike e biznesit, mos shihemi pas gishtit. Një njeri që sot mbështet partin në pushtet, partin socialiste, apo elektoralisht e Rion Veliajn, është pothuaj se i paprekshëm, i pacënushëm, qovë në këmbim disa favoreve financiare e tjere. Dërsa të tjerët janë pothuaj se të kishtë trajtuar. Dhe këtë ne ndeshim çdo ditë, me e thonë qytetarët, edhe në cilësin e gazetarit, edhe në cilësin e njeriu të thjesht komunikues, apo dhe të komshiu. Dhe dy problemet e tjera që vazhdojnë të mbeten shqetësues është ndotja e mjedisit dhe koha e shpenzuar në trafik. Trafiku është
një problematikë që qytetarët e kanë shprehur në sondazh. Që lidhet drejt për drejt me punën e bashkisë. Ndotja e mjedisit dhe trafiku janë gjëra që janë më konkrete. Po ju lutem, lidhet edhe me pjesën e parë, ose me pjesën. Trafik i rënduar ndikon drejt për së drejti si në xhepat e konsumatorëve, sepse si shumë erë më e madhe e konsumuar toja e karburantit duke pritur trafik, dhe në të njëjtën kohë të dhe çdo njeri shumë i thjesht, edhe sigurisht ekspertët e dinë dhe më mirë, që në momentin që trafiku është i rënduar dhe lëvizja shumë ngadalë, emetimi i gazrave në atmosferë është mërësisht më i madh se sa kur makinat kalojnë me një shpejtësi 30, 40 apo dhe 60 km në orë. Pra, këto ndikojnë, trafiku ka dy momente. Trafiku vështirëson jetën, do të thoja, dhe rrit kohën të cilën ju duhet njerëzve për të kaluar jashtë familjes. Pra, automatikisht një njerëz që punon 8 orë me trafikun e Tiranës, sot konsumon pothuajse 10 orë në punë. Pra është rreth një orë i duhet të shkoj dhe një orë duhet të i nga punë. Përfshini dhe këtu detyrimet që ata kanë her pasere për të shkon fëmijët e tyre në kopshtet e çerdhe tjera e tjera, dhe kuptoni se sa vështirësohet jeta e njerëzve. Dhe automatikisht me pjesën e vështirësimit jetës, vjen dhe kostoja, karburanti. Sa unë do të besoja duke që kur bëhet me qëllim për të konsumuar sa më shumë në favor të oligarkëve të karburantëve kjo histori, sepse është shumë më e menaxhueshme e Tirana se çfarë është sot realisht. E bini pse o them këtë? Ne kemi ngritur shqetësimin e madh të kursive të biçikletave. Dhe nuk e kemi ngritur këtë siç është bërë zakon të akuzohet që e kemi ngritur shqetësimin në raport me koncepte politike apo mohimit të sartë. Jo, një qytet mbi të gjitha duhet të ketë parasysh dhe krye qytet si Tirana. Duhet të ketë parasysh atë që është kryesorja, ekuilibra. Pra nëse ne do të ngrejmë porsin e bicikletave, do të bëjmë këtë në kurisë të makinave, apo do të bëjmë në harmoni me makinave. Ne i kemi kryuar, më besoni të them, ne ju kemi kërkuar porsi bicikletave dhe shumë mirë që është bërë. Por kjo ka rënduar dy qarkulluesit e tjerë, makinën dhe këmësorë. Transportin urban, po edhe transportin urban. Pra, pa diskutim, e përfshikse, kur them ato mjetet e kam transporti publik dhe është ajo që pse është i papreferueshëm pastaj. Por pjesa tjetër është, a i dini ju, dhe po që se do të zirin gazetarët me një ekspert për të bërë matjen e trotuarve Tiranës, do të konstatoni që Tirana vazhdon të mbetet që në periudhën Rama të qyteti pa trotuar, pa folur konceptin e Spider City, dhe, sepse kablat janë të shtrira mbi qiellin e Tiranës dhe pothuaj se e blokojnë, ne nuk shikojmë qiellin, ne shikojmë vetëm kabla, pra, kjo mua më kujton kur unë kam qenë gazetari aktive në vitet 2010-2011, një kronikë që kanë bërë atëre Tirana si Spider City. Pra jemi nga 2011 në 2023 dhe nuk kanë ndryshuar absolutisht asgjë përkundrazi, si rezultati ndërtimeve të reja të pafund, janë rritur tablat, është rritur mbuloja për të parë qiellin e Tiranës. Është një fakt. Zoti Olli, nëse do t'ju vinin sondazhuesit e barometrit dhe do t'ju pyesnin ju cilat janë problemet më të mëdha me cilat përballet Tirana sot. Si do ta bënit ju këtë renditje? Për ju, cilat janë 3-4 problemet më të mëdha të Tiranës sot? Atëre, unë problemin më të madh dhe më të rëndësishëm pa diskutim që do t'ia edhe unë koston një tezë. Është bërë tashmë një studim, jo vetëm në Shqipëri, po është bërë edhe nga institucione ndërkombëtare europiane dhe Shqipëri. Tirana është një qytet i shtrenjtë i rajonit. Pra në raport me të ardhurat, me numrin e popullisë. Tirana është qyteti më i shtrenjtë për të jetuar, si nga pikpamja e ushqimeve të shportës, si nga pikpamja e ushqimeve normale, si nga pikpamja e çmimeve të apartamenteve që janë kryesore, por edhe elementet e tjerë që përbëjnë total. Ky është problemi më i madh. Korrupsionin do ta zhvendosni për një arsye të thjeshtë, jo se nuk është një shqetësim, por korrupsioni është diçka kombëtare në nivel kombëtar. Dhe jo se është i parëndësishëm. Nuk lidhet vetëm me qytetin, po kushdo e ka probleme në qytetet e tjera. Esakt. Dhe unë do të kaloja pasaj me elementet e pasaj që qytet quajmë qytet njerëzor, një qytet human. Një qytet që nuk ka ujë që më dëvuan, pavarësisht se janë bërë përmjësime, kemi realisht, ka përmjësime. Si në kohë zjatje, si në fashat e orare. Por problemi që dronë, ka mund të vazhdojmë ne në basa saj që në ndodhi me 21 nëndorin dhe aty ku pretenduam që do të kemi qytetin pa depozita, vazhdojmë të kemi qytet edhe me më shumë.
A do të vazhdojmë ne të kemi mungesën e asaj që quhet elementi mjetik në një vend që nuk i mungojnë kur burimet ujore, që është mungesa 24 ore. A do të vazhdojmë ne të kemi një Tiranë e cila na los dhe na tmeron kur mendojmë se duhet marrim makinën për të shkuar deri diku, sepse e para e punës është pozgjatja në trafik, por mos haroni, problemi tjetër më i madh është parkingu. A dini që Tirana është i vetmi qytet në botë që nuk ka parkinge publike, që është detyruar, është pushtetuese. Unë paguaj taksa që Tirana të më ofroj edhe 10 apo 20% parkinge publike. Ka shqetësim është kjo sa nëse nuk gaboj në kuvendin e Shqipërisë nga deputetet e opozitës para pak kohë. Po, proponua që të jetë raporti 50-50. Po 50-50 do shta dhe jo, por të pak 60-40. A mund të vazhdoj të jenë, do më thënë, parkingje deri në ora 8-9 të darkë? A mund të vazhdojnë të parkingje dhe në ditë festas kombëtare apo ditë pushimi, kur gjithë bota në këto ditë i minimizon maksimalisht? Pra i ka falas. Në ditë shtunë, djela dhe festa kombëtare, ne jemi veti kryi qytet që gjvatim qytetarin në çdo sekond të jetës e ti. Pra, të tëra këto element, inë dhe e bëjnë pa jetuesh me Tiranën, një që në anën humane. Pas e po vinë problemet e përdiqme, vinë problemet e sjelljes në mpusit të shtetit, administratorit, të njëri dhe tjetër, dhe të dehumanizojnë një qytet. Dhe nëse do të më pyesim në një koncept përgjithsues, pari më gonë Tiranës, më gonë humanizmi, ose si që themi ne në Shqipë, shumë bukur dhe shumë këndshëm, i më gonë njërzi lëku. Ne jemi detyruar të jemi si makineri lufte në Tiranë për garantuar shkuarje në kohë në vendin e punës, patje në ujë të pikshëm, apo patje në shërbim. Dhe thonë të gjitha këto, jam pyetur qytetarët për mendimin e tyre për kryetarin e bashkisë të Tiranës. Mendimin e regjisë dhe doja të shihnim edhe grafikun. Vlerësimi për kryetarin e bashkisë të Tiranës. Pozitiv, shumë pozitiv, neutral, negativ, shumë negativ. 5.3% e qytetarëve kanë vlerësim shumë pozitiv për zotin Veliaj. Pozitiv kanë 40.6% e tyre, neutral 27%, negativisht 20.7% dhe shumë negativisht 6.3%. Edhe nëse bëjmë një raport, 45.9% e qytetarëve kanë mendim pozitiv ose shumë pozitiv dhe 27% negativ ose shumë negativ. Gjë që nuk përkon me pakënaqësitë që kanë, pra qytetarët janë të pakënaqur, po kanë mendim pozitiv për kryetarin e bashkisë. Tere, përgjigje? Po. Besoj që përkon me, le themi, parametrat shqiptarë. Besoj që përkon me parametrat shqiptarë, sepse... Me parametrin shqiptarë që është djali mirë, po në nxin jetën. Pikrisht. E për kjo është e para, por e dyta dhe ma të pjesin e kemi folur me bombardimin mediatik. Pra, kur njerëzit shofin, kur gjatë gjithë kohës promovohet dhe vetëm promovohet dhe shumë pak kritikohet në kryetarit bashkë. Pra, këto problemet që ne flasim nuk i vishen kryetarit bashkë, po i vishen një elementi më të përgjithshëm, ata pranojnë dhe njohin faktin që duke dalë çdo ditë në televizor, që është një fenomen, që zoti Veliaj e zotron shumë mirë dhe kë nuk jam on do të askush, jesen e propagandistimit punës së vetë, më tepër dhe se që. Kjo kryonat e përshtypjen që njështë që kemi atë djallin që përpiqet punon, por që kjo është Shqipëria dhe sa do që të bëjë kërë shkreti nuk është e ka të gjitha në dorë kërë, dërkoj që ka shumë gjëra në. Dhe në momentin tjetër, kur vjen për balja me realitetin e përgjithshëm, mendimi i tyre është po aq konkret. Dhe perceptimi tyre është paq konkret, dhe në faktë nuk do të fajsoja qytetarët e Tiranës, do të fajsoja të që është një fenomen i dukshëm në jetën e përditshme tonë mediatiko politike, që zoti Veliaj është një, do të thoja, një aktor ose faktor politik, shumë pak i prekur në mënyrë kritike nga media. Dhe këto të gjitha pastaj, japin dhe vlerësim, ndikojnë perceptimi dhe më besoni, unë e pranoj dhe këtë perceptim, një lloj si perceptimet. Ma personi, por kur qkojmë ka to pikat e tjera për punën e votuesve dhe dita, do të qikoni që besim nuk është mi njëj. Tëpse është i dhe gjë, kur të e blersoj. Shohim popularitetin, mendimin e regjisë do doja grafikën për popularitetin e zotit Veliaj. Populariteti për zotin Veliaj në 21.7% është shumë pozitiv, 38.4% pozitiv, negativ 17.9%,
dhe 18.6% shumë negativ, nuk e di, është më pak akoma. Ndërsa nëse do ta krahasojmë këtë me kandidatin tjetër të Partisë Demokratike, me zotin Kolliçi, shumë pozitiv, kanë mendim shumë pozitiv për të 12.2% e qytetarëve, mendim pozitiv 21.6% e qytetarëve, negativ 17%, shumë negativ 14.3%, nuk e njoh, janë 27.4% dhe nuk e di 7.4%. Nëse do të bëjmë një krahasim fillimisht të popularitetit të zotit Veliaj dhe më pas kalojmë edhe te zoti Kolliçi. Tere, në Serbi janë dy momente të ndryshme. Në Serbi janë dy momente. Dhe e them këtë. Are punës ne kemi të bëjmë me një individ cili ka të paktën dy mandate në bashkë i drejtues. Dhe ndërkohë që sigurisht qytetarët në mënyrën e tyre e perceptojnë atë pjesën e njeriu pozitiv, sepse ne, unë nuk besoj që zoti Veliaj është një kriminal. Ta që jemi realist. Dhe thash, kjo e ndërthurur me pjesën e propagandës, e ndërthurur me pjesën e shfaqeve mediatike, të aksioneve publike, por edhe ato rregullimet që janë bërë shpesh, si që tham, në bloqet urbane, sepse ne nuk mohojmë që ka punë. Ne nuk mohojmë që ka, do të thonë, kuptimin e përditshëm, qytetar. Ne nuk mohojmë që janë kryer volume punimi. Ne shikojmë që këto volume punimesh mund të kenë efekte të vogla në atë ambientin, në mikroambientin e qytetit, por në aspektin makro, ku përfshihen dhe ndërtimet pa kriter, ku përfshihen dhe çmimet e larta të ndërtimit që janë të pajustifikueshme, sepse koncepti i kërkesë-ofertë shpërbëhet, shpërfytyrohet në Tiranë. Atëherë njerëzit kuptojnë që këtu ka problem, por sigurisht që këto duke i ndërthurur pasaj edhe për arsye të mungesës të një sqarimi mediatik të ullësishëm në aspekti masiv, ata nuk arrinë domethënë të bëjnë të gjejnë le të themi përgjegjësin, dhe shpeshherë përgjegjësia ndërthuret midis qeverisë qendrore dhe shmanget ndaj atij që është përgjegjësi kryesor administratorit Tiranës. Dhe në këtë moment e temi për figura ose perceptimi për figurën e zotit Veliaj, nuk cënohet dhe ai sa duhet të ishte cënuar në konceptin elektoral, kasim kithni, jo në konceptin moral. Pra, ky është momenti, ndërkohë që me zotin Kliçi, kemi diçka tjetër, zotin Kliçi përfaqëson tani se këtu pasaj do shkojmë në analizën e elementëve të tjerë, besoj te grafika që. Zotin Kliçi duke mos qënë, le temi, në pozicionet caktuara publiko-administrativ, duke mos qenë në pozicione të një komunikimi të përhershëm mediatik, siç kishim rastin e zotit Basha. Kur zoti Basha erdhi në garën për bashkinë e Tiras, vinte si një nga 2-3 ministrat po, që ishën qeverisë Berisha. Ministër për 3 vite dhe kishtë mbajtë poste klasë. I super promovuar, si ministri i infrastrukturës, si ministri i punëve të brendshme, si ministri i punëve të jashtme, pra një njëri që kështë arritur dhe rezultate dhe këtë temi super promovuar edhe në aspektin konkret të punës të ti, jo thjesht i promovuar si shoqëri civile. Ndërkohë që zotin Kliçi nuk e kemi patur për fatë kishtë ti askun në këto moment, dhe sa do që ka patur një qase do të toja shumë aktive në raport me problematikat e Tiranës, së mundur kanë qënë aksionet e ti pas tërmetit të 21 nëndorit në zonën e kombinatit, apo aksionet e tjera civile e tjera e tjera. Nuk ka qenë e mundur, dhe është sigurisht e pa mundur, që të vijë në të njëjtin, domethënë, peshë zë figura e zotit Veliaj në media. Dhe ne në fund fundit e dim shumë mirë që produktet politike, duam apo nuk duam, ne duhet i pranojmë që janë produkte mediatike, herë të mirë organizuara, herë të rastësishme. Ka një gjë, zoti Olli, qytetarët shprehen se nuk janë të lodhur nga të njëjtat figura, duan figura të reja, ku janë djemë dhe vajzat të reja që të vinë dhe të marrin dorë fatet e vendit, dhe kur vjen një djalë i ri, i shkolluar, i arsit, që zoti Kolliçi, i kulturuar, që sjell një mënyrë tjetër të politikë bërjes që nuk e kemi parë deri tani në për televizionin, për media, pra publiku nuk është i bombarduar me të, publiku fillon dhe stepet, nuk ka besim tek të rinj. Nga njëra anë kërkon të rinj, nga ana tjetër thot, po kush janë këta të rinj që do na vinë? Po, nëse do të kishim një sociolog ose një psikolog, pa diskutime, edhe më saktë se unë, por të paktën për aq sa ne e njohim aspektin sociologjik dhe psikologjik, jo çiptar, po të çdo
aspekti njerëzor, çdo votues. Prejta që u bëni, ose u bëni shumë i saktë, por ka vetëm një hile të vogël. Ata nuk janë të trembur nga Iriu Belin. Ata janë i trembur aso Iriu Nardi, apo Iriu Kaldin, apo Iriu Përnas. Ata janë të trembur nga fakt që nuk e kanë provuar. Dhe prandaj kjo është një element që përkon, do të thoja, një ekuilibër. Unë, pra që posa jam marrë me politikën aktive dhe kam patur fjalën time, kam kërkuar dhe kam thënë, do figure re që vjen dhe lançohet në politikë, duhet vijë dhe tjetë lançuar dhe mbështetur prej kohësh mediatikisht nga strukturat apo nga mekanizmat politikë. Sepse ditën që do të edhësh në garë, një personalitet, një figurë, duhet që ky njeri të mos jetë i vjetër, po duhet jetë i njohur, sepse njeri unë në vetë vete ka frikë nga e panjohura. Se ne kemi frikë të ecim natë, kemi frikë nga errësira, jo, nuk shohim natë, por nëse do të kishim do të thonë infrat e kuqe të vëna qoftë në konceptin e dylbiva apo ta kishim natyrale, ashtu si dhe kafshët nuk do kishim asnjë shqetësim nga nata. Pra nata nuk është frikë sepse është errësirë, është frikë sepse ne nuk e njohim terrenin ku ecim. Dhe kjo na krijon stepjen. E njëjta gjë ndodh një gjë me publikun shqiptar, me votuesit shqiptar, kur e njohin një figurë, fillojnë dhe krijojnë e urrejnë apo e duan. Ndërsa të rinjt i paragjykojnë që në fillim pa i njohur. A ndodh që paragjykojnë politikanë të rinj pa i njohur? Më thoni në cilin vend të botës nuk ndodh kjo. Ndodh, është njerëzore, paragjykojnë pa diskutim. Dhe në rastin e zotit Kuliçi kemi një paragjykim të dy fishtë. Sepse zoti Kuliçi, përveç le të themi pjesës që nuk është ish i njohur si Basha, ka dhe një problem tjetër. Tashmë përfaqëson një parti politike të djathtën shqiptare, Partinë Demokratike, e cila ka hyrë në disa momente, le të themi, ekzistence politike. Dhe kjo qasje, kjo përfaqësim i forcës politike, e rrit edhe pak më shumë skepticizmi ndaj zotit Kuliçi, në mënyrë krejtësisht artificiale. Edhe pjesa tjetër është në mënyrë krejtësisht artificiale, dhe kushdo zoti Kuliçi kishte, mos harroni që një gjë ndodhi dhe me zotin Kosova, i cili nuk ishte një personazh i panjohur. Më lejoni t'ju them një fakt. Ne shikojmë në të gjitha këto sondazhe që ka një pjesë e cila është relativisht shumë e lartë, nga 10 deri 20% që do ta quanin gri. Po gabohen. Ka njerëz të cilët nuk shprehen, nuk kanë ndonjë mendim, nuk kanë vendosur. Në fakt, kjo lidhet pikërisht me atë që sapo ju thash, pra me mënyrën se si do trajtohet mediatikisht. Sepse nëse ne do të bëjmë një shikim të vëmendshëm personazheve ose të numrit të votuesve real në kufit e votimit të zgjedhjes, në Shqipëri votojnë gati 85 me 92% e shqiptarëve që jetojnë në Shqipëri, e cila prodhon një 44 deri në 49-50% të numrit të gjithë të votuesve. Po, por listat janë me gjithë ata që janë jashtë. Ata që janë jashtë, po, dhe ata që janë larguar këto vite. Pra, në Shqipëri votojnë rreth 1.650.000, 1.700.000 maksimalisht. Dhe kjo tregon që në ditën e votimit nuk ka më gri që zvajtë të votojnë, por sigurisht ka abstenime si që ndodhin 2017, dhe kjo është e dukshme dhe reflektohet në kufit e votimit, sepse bie numri e përqindje e pjesëmarrës. Dhe në rastin konkret është e njëjta gjë. Dhe prandaj kjo pjesa fundore, dhe këto sondazhe duhet i shërbejnë si kërë bashkjakut në detyrë, ashtu dhe aspirantit për kryetarë të bashkisë në anë autoritës, që të regulojnë dhe të menaxhojnë mënyrat e tyre të komunikimit dhe të qasjes në qytetarët. Është kohë mjaftueshme nga tani deri ditën e zgjedhjeve që zoti Kuliçi të mund të takoj njerëz dhe të mund të uli këtë shifrën e atyre që nuk e njohin? Unë do të sugjeroja, nëse më lejohet, mënyrën direkte, kjo nuk vjen thjesht dhe vetëm në fjetë takime dhe në teren, sepse ma besoni, do të ishte e pa mundur për këdo kandidat, që të kishte mundësin të akoshe të pak të në resni që një njërës. Do të klitë që për mua duhet këtë një qasje më të fort me djetë. Të gjitha ato takime që bënë, kanë një edhe në të turin e njohëve dhe të pjesave, duhet të lidhet dhe të komunikoj me të gjithë mediat e Tiranës, por dhe rraf shkomtar, që ta shoqërojnë dhe ta pasqyrojnë atë, dhe edhe në përmjet debateve televizive, sepse kjo do të jetë mënyra me shpejt dhe më konkrete për të shkuar në shtëpitë e qytetarëve.
dalit në teren janë shumë të rëndësishme që të ndihmojnë Zotin Këlliçin dhe stafin e tij që të shikojnë se ku realisht qëndrojnë problemet dhe të caktojnë se çfarë nevojash etike ka njësia administrative numër 8 apo ajo 10 apo 2 apo 1, por perceptimin dhe mënyrën se si do t'ja u kaloj qytetarve, nëse nuk e bën nëpërmjet ekraneve të televizioneve, do të ishte një kohë shumë e umbur, dhe çdo ditë që Zoti Këlliçi mbet në media, pra duke qenë prozent në media, aq më shumë kjo diferencë tashmë e lartë do të thoja në përqindje me 40 kandidatëve do të jetë e vështirë për të rikuperuar. Nëse ndalemi pak edhe te shanset për të votuar që janë edhe grafikët e fundit. Shanset për të votuar Zotin Velia apo Zotin Këlliçi. 28.8% e qytetarëve shprehen që padyshim do ta votojnë Zotin Veliaj. 25.2% e tyre thonë ndoshta do ta votojnë, 12.4% ndoshta nuk do ta votojnë, 26.7% padyshim që nuk do ta votojnë dhe 6.9% nuk e di. Nëse shkojmë te Zoti Këlliçi, padyshim do ta votojë, të sigurt pra që do ta votojnë janë 12.9%, 14.5% janë ndoshta do ta votojë. Ndoshta nuk do ta votoj janë 18%, pa dyshim nuk do ta votoj janë 25.9%, që është me ullët se të shifra e Zotit Veliaj. Nuk e njohë, vazhdon të mbetet e lartë 21.8%, dhe nuk e di nëse do ta votoj apo jo, është 6.1%. Po, nëse shohim, ajo që më bëm përshtypje këtu, Zotit Olli, është bindja e qytetarëve për të mos e votuar Zotin Veliaj dhe Zotin Këlliçi. Te Zoti Veliaj, pa dyshim nuk do ta votoj, janë 26.7%, ndërsa te Zoti Këlliçi, pa dyshim nuk do ta votoj, është më pak, është 25.9%. Pra, e ka një farë, po themi, një farë pëlqyeshmërie në këtë aspekt më të madhe, në 1% Zoti Këlliçi. Atëre, për fat të mirë, ky sondazh sapo më vërtetoi ato që parashtrova më sipër, por dhe i skepticizmi që u thatë për të rinë. A i kuptoni që ke Belindi është mi vogël dhe mi ullët se i Zotit Veliaj? Se, pikërisht sepse është i paprovuar në konceptin e mirë të fjales, pra njerëzit besojnë ke të rinë. Njerëzit besojnë ke kjo i riu. Po, është përshinde e mjaftuar janë me kjo një pik pak përshinde, sepse përbal një njeriu që ka qeverisur qytetin 8 vjetë, dhe përbal një njeriu që nuk ka patur kur as një post publik, kur vjen puna te pa dyshim nuk do ta votoj, te pyetja te përgjigjja pa dyshim nuk do ta votoj, përqindjet janë aty megjithëse Zoti Këlliçi është 1.5% më ulët. Atëherë, duke mos harxhuar kohën tuaj për Këlliçin. E doja të thoja saktësisht atë që shpreha dhe duke zgjeruar interpretimin, bashkëse edhe nga vreta juaj shumë e saktë. Jam plotësisht dakord me ju. Dhe me gjitha të vazhdoj të besoj që vjen pikërisht me faktin që Zoti Këlliçi duhet kishte kohë më parë, të paktën 2 vite më parë, që duhet kishte filluar qasjen e tij mediatike mbi mënyrën se si do të menaxhohej Tirana, nëse ai do të ishte potencialist. Dhe nëse ende nuk ishte vendosur nga pikpamja. Ju e dini që partitë subjektet politike kanë filluar kandidatë. Ne të gjithë e dimë me i fjalë që në vitin 2009 që Zoti Basha do ishte kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës, apo jo? Ky ishte i fakt që e dinte të gjithë ambienti politik dhe gjithë ambienti mediatik. Dhe nuk ishim pse ta vishim në dyshim. Dhe në rastin konkret. Por, si duket historik dhe zhvillimet e brendshme e Partisë Demokratike, krijuan këtë shqetësim të toja që nuk e mundësuan Zotin Këlliçi që ishte me erët. Dhe kjo i krijon një lloj vështirësie, por jo të pakthyeshme përfundimisht. E vështirë vërtet, po jo e pakthyeshme. Dërsa pjesa atyre që nuk do ta votonin, kini parasysh ka dhe indiferencë. Pazma e personave që do ta votonin, doshta do ta votonin, është pak me e gjërë të Zoti Velia. E fasha e tyre, numri tyre, përqindje e tyre është pak me lartë. Por ama, do të thotë që të tëra ato perceptimet në raport me problemet e qytetit, kur vjen puna te kutia e votimit, dhe në qytetarët për të ndërgjeshëm për të dhenë, qofte edhe në mënyrë jo shumë të ndërgjeshme peshën e faj. Dhe mos haroni, sondajet për shëmull në e kyve me njërës janë duke iku në rrugë, në punë e tyre, me gjithë shqetësimet që partin në atë moment vitës dhe perceptimi brëndshme, ajo subkonsciencia freudiane që ne i referohemi shpesh, del qartë. Dhe aty janë dhe më të shliruar nga frika. Mos haroni, ne jemi një ambient relativisht të terrorizuar në Shqipëri. Njerëzit ende nuk besojnë se sondazhet janë kaj sekrete. Pra, janë dhe tërta elementit e tjerë social, dyshimi, frika, presioni
diktatura u risë, dëmë të nëjo mungesa, le temi, e një vëndi pune, ose pasoja që mund të keni në raport me një mendime edhe më të si kjerët akoma. Sidomos kër vjen puna për njërëzit të talet janë gja në aspektin qeverisës, të për Zotin Velia, Zotin Lanë, kjerët. Dhe janë qikë më të qlirëshëm dhe janë qikë më konkret kër vjen puna për një personaj që vjen ka një objekt ose subjekt cili nuk ushtron në një presion apo në një tentativ të mundshme për të dëmtuar një jetë. Pra duhet a marim edhe këtë marsh ose këtë përqindje, sa do e vogla për e marrë e subjektivitetit me një greqofte dhe njësën. Por e theksoj dhe njërë, tu nuk shikojnë në një frikë me të, të është ajo pjesa tjetër që të mos njohja. Mos njohja jo në vetë vete përbën refuzim. Mos njohja nuk është refuzim. Mund të konsiderojët edhe si një mundësi, sa ata që nuk e ka njohër dhe tani, Absolutisht, nëse nesër pas nesër, a i do të kryoj dhe do të hartoj një strategi më të qartë komunikimi me banorët në teren, por edhe mediatikisht, do që do ndryshoj dhe ti një timpër që përqindje njerëzve që do të vijë duke u rritur një sondazh të vonshëm, më besoj se bas 30 ditësh, do të kemi sondazh në radhë. Po, do të kemi sondazh në radhë si do të amasim perceptimin. Jam shumë i sigur për të, dhe jam i bindur që ne ndoshta do të kemi shansin për t'i komentuar dhe pastaj aty do të kuptojmë nëse unë kam qenë i saktë në perceptimin tim apo kam gabuar disi. E qartë. Mirë, unë ju falenderoj shumë zoti Olli që u bët pjesë e bisedës për të analizuar. Unë doja të thoja edhe diçka për ta përfunduar, po. Për ta përfunduar sepse është e shumë e nevojshme për të sqaruar, domethënë, edhe opinionin tim. Limet e brendshme. Skizma brenda. Dhe skizma në përgjithësi në elementin opozitar të jetës politike. E ka një ndikim negativ për fat keq edhe të ka i që do të përfajson të opozitët. Dhe sa më shpet që opozitët kuptoj që elementet e një luftet të brëndshme, ose të mos marveshjeve të brëndshme, të pak të nduhet të mbulohen në periudhë të ore, në dobit ati, ose të atyre kandidatëve, që ta mendojnë se të dali sken, kjo do të bëj edhe më të, do thoja, më të cilët dhe më pozitive shfaqen apo ndryshimin e këtyre raportave të një. Dhe ndërkohë që nëse dhe kandidatët e tjerë prapë që vinë nga spektri opozitar, se çdo kandidat që vinë për ballë veljet, duhet opozitar. Do të jenë në gjendje të kryej një marrëveshje të madhe politike me zotin Kliqe ose me dikë tjetër. Për të mos i shpërndarë votat opozitare. Për të unifikuar, e saktë. Jo, nuk është çështje vota opozitare, ato mund të jenë dhe vota majoritare. Çështja qëndron që në një teren kaq të llogorizuar si kundër Shqipëria, sepse Shqipëria është në llogore. Shqipëria tashmë voton më shumë se më përpara, se vitën përpara. Më shumë voton për subjektin politik se sa për platformën e individit apo kandidatit. Patkeqësisht e them. Ky është faji i gjithëve bashkë. Nga politika e para dhe pastaj mediat, analistët, gazetarët e gjithë merat. Dhe në këtë kontekst, duke e patur parasysh atë 20% që ne shikojmë që janë të rreshtuar në sondazhe, 20-30% që janë të rjeshtuar atë të fuqishëm palëvizhën nga Istikamit, ere, kjo do të ishte një ndihmë e madhe. Zoti Kliqi, apo për të do tjetër zotërit, do të ishte sepse kemi një garë majoritare. Dhe kemi një garë majoritare cila për fatë keq më ndryshimet ligjore kushtetuese, nuk është do më thënë me 50% plus 1% të numrit votues. Është ai që e merë shumicën. Sa balotar, ai që merë shumicën e thjesht dhe vajrojnë. Sepse në rase do t'ishte si që ka Franca apo vëndet e tjera, aty pasaj mund të ndryshonin gjërat, do t'i Veliaj nuk dilte në raundin e parë, dhe kandidatët e tjerë të cilët kuptonin që kishin numër caktuar votash të pa mundur për t'i përfitues, mund të bashkan gjithin votat e tyre, dhe kjo do t'a leconte edhe votuesin aspektin psikologjik dhe tifoz dhlikun e vetë për të mbështetur njërin ose tjetrit. Dhe do t'ishte një ndryshim... Me që jemi në këta atmosferën e 15 vjetorit pavarësisë Kosovës, ta bëjmë dhe ne si që ka bërë Kosova, se Kosova ka bërë prej kohësh këtë sistem me balotazh dhe kanë zgjidhur këtë problem më herët se ne. Jo, i nderuar të lutem, jo, jeni pak, do thoja, para gjykues. Ne kemi patur këtë sistem dhe e hoqëm. E patëm dhe hoqëm në 2008 dhe në 2011 janë bërë ndryshime kushtetuese ligjore të cilat e kanë kthyer Shqipërinë pas për fat keq. Leoni të kujtoja, parlamenti vitit 2001-2005, kuvendi vitit 2005, qilat bashkjak, komunat dhe vëndet e tjera,
kanë qenë shumë erë më pluraliste që kemi sot. Sot i kemi bipartizane absolute. Atëre kishe ballin kombëtar, kishe demokristianët në parlament, kishe partinë republikane, kishe LSD-n, socialdemokratët, CDU-ja, PPD-njëja, ku janë sot? Pra të gjitha këto e kanë zbehur realisht pluralizuar. Dhe e jo, e kanë zbehur pluralizmin dhe e kanë bipolarizuar maksimalisht. Dhe këto pasoja po i vuan vetë politika e parës. Këto pasoja po i vuan vetë politika. E qartë, zotë Jolli, ishte shumë knajsi që biseduam bashkë dhe falemderit shumë për mendimet që ndatë. Knajsi e i.